Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Këto janë arsyet për shpina i uaj dhem gjdo di, receta që je për fund dhimbjeve. Nëse shpina po ju dhem, nuk jeni të vetmi. Gjusma Amerikanve që punojnë janë të njohur me këto ndjesit të bezdishme të shpinës në pjesën e poshtme të saj dhe me gjitha të shumë njërës zgjedhin i lachet për të lektës u ardhimbje. Kjo nuk është gjithmonë mënyrë efektive për të bërë të trajtim. Në fakt, ndryshimi disa gjërave që bëjnë në gjdo dit me aktivitetet të të ndryshme mund të bëjë edhe ullje e presionit në këtë pik të trupi. Dhe me qësë shumë njërës zgjedi një lachet për lejtësimin e dhimbjeve, kjo nuk është gjithmonë mënyra me efektive për të bërë trajtimi. Në këtë video, do ju paracisim disa nga zakonet e përdiqme në duke të padëmshme, por që përfundimisht mund të shtërmëroj në shtudën kurizore dhe të shkaktojnë në dhimbje të forta të saj. Por përveç gabimeve që mund të bëni, ju mund të bëni edhe disa gjëra të mira për shëndetin të uaj, duke ndryshuar edhe mënyrën e të mënduarit dhe mbi të gjitha, duke dëgjuar video në tonë dhejë në fund, do të kuptoni se qëfar duhet të bëni dhe qëfar jo për të pasur një shpinë pa dhimbje. Një nga gabimet që bëni vazhdimisht, sidomos femrat, janë nëse veshin fundet të ngushta me takat të larta. Fundet të ngushta mund të kufizojnë në lëvizjen në i e tuaja, gjë që shkakton të ndosje të shtyllës kurizore. E njëta gjë gjëndol kur vish në një pale takat të larta. Kto këpuc i pozicionojnë në këmbë tuaj në një lartësi, jo të natyrshme, e cila nga anë atjetër bën që muskuit në pjesën e poshtë më të shpinës të zhvendosen për të shijuar modën pa sakrifikuar shëndetin tuaj, zgjidh një fundë që lejoj në këmbët tuaja të, të lëvizin lirisht dhe zgjidh një këpuc dhe taka që janë në 2 inç. Po konsumoni pije me sheqer shpesh. Kjo është një nga gabimet që bëni që ndikojnë edhe në dhimbjet e shpinës. Të konsumo shpije me shumë sheqer nuk është mënyra më e shëndetshme për të rritur energjinë tuaj dhe përveç se shumë rreziqe të tjera shëndetësore, ato mund të përkejtsojnë edhe dhimit në shpi. Zakoni konsumit të pjeve me shëqer mund të rezultojnë në gurë në veshka, të cilët mund të shkaktojnë edhe dhimit të forta në shpi. Pirja e pjeve të gazuara që gjithashtu në blokimin e gazit të sistemi tuaj të tretjes dhe ushtron presion në shtudën kurizore. Edhe stresi mund të jetë një faktor ndikues në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Kur trupi juaj lëshon hormonet të stresit, kjo bën që muskujt tuaj të shtrëngojë në mënyrë instiktive. Tensioni në muskujtuaj nga anë atjetër që në një ndjesit të dhimbjeve në qafë, në shpatull dhe në shpinë. Studimet kanë treguar se përfshirja relaksimit të rutinës tuaj të, të përdiqme mund të përmisoj në mënyrë efektive edhe dhimbje të shpinës. Ju jeni duke fjetur në një astëk të gabuar. Kur jeni duke fjetur në një astëk që është shumë i malë, ju mund të doni që të ndjeni të qetë por ureni e dhimbje dhe shpinës. Shumica jastëkëve në vendet të kokës të uajtë një pozicion të panatyshëm, i cili u shtronë presion në qafë dhe në shpinë, duke shkaktuar dhimbje dhe një gjumë të dobe. Nëse nuk mund të ajmaqinoni të flini pa jastëkë, gjeni atë që përshtatet dhe vendos një tjetër, midis ose në nëngjujnjë të uaja. Të pozicion e gjumi janë përvuar se lektësoj në stresin e vendosur në shpinë po lani e në mënyrën e gabuar. Për kulja mi lava manin tua i gjatë lari e stenve, o shtron presion në pjesën e poshtë me të shpinës, duke bërë që muskujt në të zonë të të ndose. Kur mbani këtë pozicion për një kohë të gjatë, dhe imi dhe shpinës mund t'je në shumë të forta, mund të dëmtoni shpinër në gjdo ditë. Për të shmangur të ndosi në pjesëve të poshtë me të shpinës, është të rëndësishme të vendos një, një rënkëm në një stol të vogëllë. Kjo do ju ndihmoj të rregulloni qëndrimin tuaj dhe të mos shkaktoni stres të vazhdueshëm në shtëpi. Ngjitja e shkallëve më shpesh. Ndërsa ngjitja në dhe zbritja e shkallëve zakonisht konsiderohet si një zakon i shëndetshëm, nuk sugjerohet për njerëzit që kanë dhimbje të shpinës. Nëse vuani nga dhimbjet në gjuhë ose në shpinë, është më mirë të konsultoheni me mjekun tuaj përpara se të përdorni shkallët si një mënyrë për të ushtruar më shumë. Ledzimi në shtrat është nga faktorët e tjerë që mund të shkaktoj dhimbje të forta në shtudën të uaj kurizore dhe të deformoj atë. Zakonisht, ledzimi në disa facet të librit, sidomos të ati të preferuar për parës e të flini, mund të qoj në ngurëtësime të shpatullave dhe të shpinës uaj. Kjo shkakton tension në shpinë dhe muskuj në pjesën e poshtë në të shpinës, dhe që qojnë edhe në dhimbje. Nëse ledzimi i librit për para se të flini ju në timon të relaksoheni për një dit të ngarkuar, investoni në një karik e mbështet se të shtuës kurizore për të pasur edhe një mbështetje më të mirë të saj dhe për të bërë edhe ledzimin e duhur. Pasit të adigjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tukë nëse aktualisht jeni të pushtuar nga dhimje të shpinës, ju mund t'jep një fund këtyre dhimbjeve, një afton që da dhe gjoni këtë video dhe e në fund për të kuptuar qëfar duhet të bëni. Dhimbje e shpinës shfaqe në format të ndryshme, herë-herë si dhimbje e shurëdër dhe herë të tjera si dhimbje e papritur dhe therëse. Ajo shkaktuen nga disa faktorë, në njërë shkak mund të bëhe ndrydhja, thyërja ose në një plagë tjetër aksidentale shpesh me herë mund të buroj nga në një së si që mund jetë artriti ose probleme me shtyllën kurizore. Te shumë persona dhimbje e shpinës e vullon, si pasë mbi dhe të qëndruarit ullur. Gajmi mirë së shumica e dhimbjeve të lekta të shpinës, për mirësojnë pa kaluar shumë ditë në rastin e operacionit janë në radhejrë të nevojshme. Që është me rëndësishmja, egzistojnë në disa strategji vetë në tihmuese, të cilat mund t'jen efektive, dhe të përdoshme për të patur edhe parandalimin e dhimjëve të shpinës. Në këtë rast, është më mirë që të bëni ushtrime. Në qovë se shpina juaj u dhem, duhet të mendoni se gjëa më e mirë që duhet të bëni për ti përmirësuar, është të, të bëni ushtrime dhe të pushoni. Në ditë, pushimi mund të bëjë 2 minuta dhe mund të ndihmoj për të përmirësuar edhe pozicionin e shpinës dhe për të reduktuar dhimjët. Ekspertët pohojnë nëse aktiviteti fizik i rregullt ndikon pozitivisht në lehtësimin e inflamacionit dhe tensionit të muskujve. Tregoni kujdes të veçantë ndaj peshës tuaj trupore. Sa më shumë të shtoni në peshë, aq më shumë dhimbja juaj mund të përkeqësohet, duke ndryshuar qendrën e gravitetit dhe duke krijuar tendosje të fundit të fund shpinës. Të kesh një ose 2 kg poshtë peshës ideale ndihmon në mbajtjen e kontrollit edhe dhimbje dhe shpinës. Nëse pini duhan, ndaloni, pirja e duhanit kufizon rjedhish misht edhe rjedhjen e gjakut, që përmban lëndu shqyese në disqet kurizore, kështu që duhan pirja juaj veçanërisht e përgjetson dhimbje në shpinës. Një tjetër shkak është edhe pozicioni i gjumit. Nëse jeni pronë e dhimbje dhe shpinës, mund tjenë të bezdishme, bisedoni me doktorin tuaj për pozicionin më të mirë të fjetjes. Fjetja në një rënan me gjunjët të të drejt krarorit është e sigurt nga ekspertët. Preferoni të flinë në shpin, atër vendos në një astë të këpost gjunjëve dhe një tjetër post fund shpinës. Nga anë tjetër, fjetja për mbys me stomak mund të kryoj vështirësi për shpinën, madje dhe për aparatin e frimëmarjes. është rëndësishme që gjithashtu të bëni ushtrime, aktiviteti i shpesht është i laqë që më i mirë për dhimbje e shpinës ushtrimet të thjeshta si ecja mund të jenë të dobishme. Marja e regull të aktivitetetve fizike mund të verë dhe në lëvizje të regull trupin të, të uaj dhe të evitojë dhe dhimbjet. Qëndroni lart nga aktivitetet si kopshtaria për të shmangur shdolloj lëvizje që shkakton dhimbjet të forta në shpinën të uaj. Êshtë rëndësishme të ruheni edhe nga lëvizje të forta. Dhimbja mund këtë filluar pas një stërvidje të gjatë në palestër, që ka shkaktuar ndonjë një tendosje që ka egzistuar për vite me rrath. Jo mund të rrisë një presionin bishpinë në bishpinën të uaj të erë në 50%, thjesht duke përkullur mbi lavaman gabimisht kur lani dhëmbët. Bajtja drejtë e shpinës zvogullon presionin në nerva dhe do të zvogulloj edhe dhimbjet prapa. Bisedoni me specialistin tuaj, në mënyrë që të forconi edhe muskuit dhe të bëni trajtimin e dur të shëndetit të uaj duke mbajdur atë më të, të fort dhe mbi të gjitha duke evituar probleme që i ka nëse shëndetit dhe imunitetit të uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpëndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.